Testet e rregullta si pap testi dhe vaksina kundër humën papillomavirusit janë sot për sot intervenimet kryesore parandaluse, të cilat natyrisht se duhet t'i fuqizojmë e shfrytëzojmë krahas trajtimit cilësor shëndetësor të prekurave. Këto teste janë të leta dhe të arritshme, kryhen në institucionet tona shëndetësore publike dhe mund të shpëtojnë jetën e dhjetra ndoshta qindra vajzave të reja dhe grave. Në këtë kohë, kur shëndeti është në qendër të vëmendjes edhe të qeverisë tonë, si Ministër i Shëndetësisë, jemi duke bërë hapa konkret në trajtimin e çështjes së kancerit të qafës së mitrës. Bordi për kontroll të kancerit është drejt finalizimit të programit nacional për kontroll të kancerit, ku kanceri i qafës së mitrës do të ketë vëmendjen e merituar krahas kancerit të gjirit, kancerit kolorektal, por edhe kancereve tjera që janë identifikuar si problematika të mëdha në shoqërinë tonë. Në hartimin e këtij programi, përveç Ministrisë së Shëndetësisë, janë përfshirë natyrisht edhe profesionistët më të mirë të fushës dhe hisedar të tjerë. Kemi siguruar tani më edhe mbi 15.000 doza të vaksinës kundër HPV-s, me të cilat qyshta edhe profesori duke filluar nga mesi muaj shkurt në pajtim me planin e veprimit, fillojnë vaksinimin e vajzave të klasave të 6-ta në të gjithë vendin tonë. Në këtë rrye synojmë që të informojmë popullatën për përfshirjen e vaksinës HPV në kalendarin e rregullt të vaksinave në Kosovë, që popullata e përgjithshme duhet të ketë një uri për përfitim nga skriningu cervikal dhe shfrytëzimin e shërbimeve ekzistuese për pap test. Ofruese të shërbimeve shëndetësore duhet të kenë informata të sakta dhe më të përditësuara lidhur me skriningun e kancerit cervikal, kështu që ata mund të përgjigjen në pyetjet e pacientëve dhe të inkurajojnë ata të nënshtrohen skriningut. Java botërore e kancerit të qafës së mitrës është një mundësi për të reflektuar mbi progresin e bërë deri më sot, për të rritur ndërgjegjësimin për sfidat që mbeten për të arritur në përfundimin e kancerit të qafës së mitrës dhe për të mobilizuar të gjitha aktorët që së bashku të dyfishojnë përpjekjet për të siguruar suksesin e përgjigjes ndaj kancerit të qafës së mitrës. Për parandalimin e kancerit të qafës së mitrës, Ministria e Shëndetësisë, në rekomandim të Institutit Kombëtar, ka siguruar vaksinat për virusin e papillomës humane, që tani është vendosur në kalendarin e rregullt vaksinimit dhe nga muaji i shkurt 2024 fillon vaksinimi i vajzave 12-vjeçare për mbrojtje nga kanceri i qafës së mitrës.